Jemi në hapësirën e intervistës, është bashkuar me mua në studio zoti Akil Kraja, i është këshilltar i Partisë Demokratike në Këshillim Bashkiak të Tiranës. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Do të flasim sigurisht për buxhetin 2018, i cili është miratuar dje nga votat e mazhorancës dhe 4 të Lëvizjes Socialiste për integrim. Megjithatë, këshilltarët e djathtë sot kanë prezantuar, kanë bërë publike edhe një qëndrim të tyre, duke cilësuar këtë votimin e djeshëm si ilegjitim. Zoti Kraja, përse Partia Demokratike përjashtoi veten fillimisht nga ky votim i rëndësishëm? Është Erion Velia ai që përjashton dialogun qytetar mbi momentin më të rëndësishëm të vitit për një bashki, miratimi i buxhetit. Erion Velia i cili thur një buxhet në mungesë transparence dhe mbi të gjitha i cili thur realisht traktaktiva, kompromise, blerje pazare me votën e qytetarëve të Tiranës. Dhe në rastin konkret, ai në mënyrë flagrante të turpshme realisht për një kryetar bashkie i cili cilëson veten e tij si një ndër kryetarët e bashkisë më të mirë në Europë, e ka thënë disa herë këtë gjë. Shkon dhe bën pazare për të blerë 4 vota këshilltarësh bashkiak në mënyrë që të sigurojë shumicën e nevojshme. Ky është thelbi i ditës djeshme. Një votim i cili është bazuar mbi blerjen, tjetërsimin, korrupsionin e 4 votave të këshilltarëve bashkiak. Të rast nga grupi i LSI-s. Nuk kemi një qëndrim akoma nga LSI-a lidhur me votimin e këshilltarëve bashkiak. Partia Demokratike pretendon se është manipuluar me votat e tyre, janë falsifikuar, janë blerë. Fakti qëndron që individët qëndruan aty, por nga ana tjetër kishte edhe këshilltarë bashkiak të Partisë Socialiste të cilët dje ishin duke humbur mandatin e tyre për shkak të emërimeve të tyre në pozicione tjera, të cilat janë në konflikt interesi me të quajtur këshilltar bashkiak. Dhe kjo na çon dhe në votimin ilegal, jo legjitim pra, të para rreth 2 muajve ku miratuar tarifa e ujit në një kohë kur aty përsëri kishte rreth 5 deputet të cilët ishin më parë këshilltar bashkiak, humbën mandatin e këshillit dhe Erion Velia në atë ngutin e momentit bëri përsëri një votim ilegal, jo të bazuar në ligj. Situata është realisht tragjike, është për të disatën herë të cilin Erion Velia i përpiqet të imponohet realisht financave të qytetit Tiranës. Buxheti i cili sot tani më flitet sikur është efektiv, për ne jo, ne do të marrim edhe hapa tjera për ta kthyer realisht në ligjshmëri, ka vlera stratosferike, flasim për rreth 100 milion euro buxhet. Madje nëse marrim numër për numër, vlerë për vlerë, mund të shkojë deri në 120 milion bashkë me transfertat të cilat vijnë nga shteti. Por është një buxhet propagande në radhfar. Dhe duam realisht të zbresim mbase për qytetarët që na ndjekin në shifra në detaje. Dhe Erion Velia sa po dëgjuam edhe një herë tha që është buxheti rekord më i madh që është marrë ndonjëherë. Kjo është propagandë, nuk është hera e parë që është thënë. Shikoni çfarë tha para një viti. Buxheti 2016 për 17-ën, pra u votuar në fund 2016-s. Buxheti 2017 do të jetë me një performancë 7 herë më të lartë se në vitin e mëparshëm. Bashkia Tiranë ka rkëtuar 176% të planifikuara për 2016-ën. Është shënuar rritje për 132% etj. 3 herë më të larta aktimet se viti 2015 kur e morra nga Lulzim Basha. Këto janë deklarata euforike, një buxhet propagandistik jashtëzakonshëm. Të njëjtën gjë recitivist bëri Erion Velia me buxhetin 2018. Në terma konkret, ai thotë që do të mbledhë gjatë 2018-s rreth 13 miliard lek të reja të ardhura, tatime, dhe taksa pra, dhe jo tarifa. Pra, i thonë rreth 100 milion. A i dini ju se sa ka qenë niveli i arkëtimeve, pra faktike në fund të 2015-s? Kanë qenë 4.1 miliard. Po themi që 2015 pas ka qenë një vit elektoral, pra ndrimi nga kryetari i Bashkisë Basha në kryetarin e Bashkisë Velia, pra mbase është normale që mund të kenë qenë pak të ardhura. Shohim 2016-ën. 7.5 miliard, 55 milion. Pra, këto janë shifrat zyrtare në fund të vitit. Pra, në 2016-ën, ai ishte në gjendje të mbledhte 55 milion, dhe vetëm një vit më vonë, ai kërkon të mbledh 100 milion euro taksa. Tani, o ka dyfishim taksash, ose ka një zgjerim të, le ta quajmë, të numrit taksapaguesve, që është përsëri e pamundur, sepse e kuptonin, vlerat janë realisht, nuk po rritet Tirana kaq shumë, ju a thash, 4.1 miliard, ka kaluar 7.5 në 2016, pra u bë rritja. Po çfarë është zgjidhja e tretë? Gënjeshtër. Ai i shet qytetarëve të Tiranës një buxhet 100 milion eurosh në një kohë kur në 2016 ka qenë një javë të mbledhur 55 milion euro. E kuptoni sa absurd që është
Po, është shumë absurd, po këto argumenta që parashtruat sot në studio, pse nuk i diskutuat gjatë diskutimit të projekt buxhetit në Këshillin Bashkiak, në mënyrë që gjithë edhe ne publiku dhe qytetarët jenë të qartë? Kemi 2 vite që themi që Erion Veliaj është një recidivist, është një gënjeshtar profesionist dhe madje një i korruptuar, do ta them pak më pas pse ky buxhet është një buxhet korrupsioni. Një element shumë i rëndësishëm. Para 2 muajsh në mënyrë të madhe kundërshtuam 2.5 milion euro për të zëvendësuar palmat e thara të autostradës. Ne jemi gjithmonë në kërkim të vërtetës, ne jemi gjithmonë në shërbim të saj. Shikoni çfarë ndodh. Në këtë buxhet do të harxojmë përsëri 2.5 milion euro për të zëvendësuar palmat e thara të autostradës, në një kohë kur u harxuan 600.000 më parë për të dhënë këto palma, avuan, dhe në një kohë kur shteti shqiptar planifikon që autostrada drejt Rinasit të zgjerohet nga 2 korsi për Xhokra në 3 korsi. Pra ne po hedhim 2.5 milion euro në palma për një vit mbas ja 2 vjet, në një kohë kur mbas 1-2 vitesh rruga do të zgjerohet, pra është përsëri një buxhet fasad. Dhe ne nuk mund të jemi një opozit fasad për të legjitimuar këto lloj shpenzimesh marramëndse në një kohë kur Shqipëria po zvrazet nga varfëria dhe mjerimi që po pushton familjen e Tiranës. Vazhdojmë tutje. Është një buxhet i cili është një buxhet betonizimi. Parashikohen që rreth 30% e të ardhurave të buxhetit, 32 miliard të vinë vetëm nga taksat e ndërtimeve të reja. I thonë rreth 60 kuva në Tiranë. Në 2015-ën, e rikujtojmë, Erion Veliaj pati thënë, do të shpall moratorium për ndërtimet e reja, në mënyrë që të shtohet cilësia e arit, të përmirësohet cilësia e jetesës, të krijohet hapësira për familjet e Tiranës. Dhe ai çfarë bën? Ai ka plot 2 vjet, dhe vjet ka ndodhur kjo gjë, që po e 2 fishon, 3 fishon numrin e lejeve për të arritur në një numër rekord në 2018-ën në 32 miliard plot 60 kuva. Vazhdojmë në tutje. Ky është një buxhet PR-i dhe ne refuzojmë bëjmë një pjesë e propagandës dhe fasadës së Erion Velis. Kjo është arsye pse ne ngshuam. Këto janë disa foto të Erion Velias, të cili pret tani më fëmijë në të përditshme. Dhe si shikoni, ka harxuar paratë e taksa paguesve për të bërë disa pinc quhen, që vendosen në për xhaketa, ku thot takova lalierin dhe i detyron fëmijët e Tiranës që t'i vendosin këto pince në bluzat e tyre me paratë e taksa paguesve dhe të shkojnë në shtëpi takova lalierin. Kush është ky lalieri? Ku është shërbimi publik këtu? Se duhet pagojmë ne mijëra euro në vit për një staf të tërë propagandistik në Bashkinë e Tiranës. Pse fëmijët e Tiranës duhet të bëjnë vegël instrumentalizuar politikës perverse të Erion Velis, pedopolitikës. E pra, ky është një buxhet PR, ai gënjen kur thotë që do të kap 100 milion euro buxhet, në një kohë kur 2016 kishte vetëm 50 milion, ai shfrytëzon fëmijët, ai gënjen kur thotë që palmat po i zëvendësojmë me pisha sepse ne duam mjedisin, në një kohë kur ai vendos vetëm kulla. Pra është një buxhet PR i gënjeshtër. Vazhdojmë tutje. Vetëm konkret për familjarët. Po, ju lutem. Në anën tjetër, zoti Veliaj thotë se opozita apo përpiqet të jetë bllokuese, të bllokojnë tërësi punët e Tiranës. Do të thotë që kjo është synimi politik i Partisë Demokratike. Do të bllokojmë çdo nismë korruptive, abuzive, imorale për qytetin e Tiranës. Dhe më lejoni të them edhe një moment fundit për këtë buxhet. Ky është një buxhet antifamilje. Jo vetëm sepse ai keq përdor fëmijët, është era e disat. Kujtoni vdekjen e Ardit Gjoklajt, akoma nuk e ka përmendur një herë. 2 vjet nga vdekja e tij, nuk thotë dot një gjysmë fjalë për të. Më dëgjoni me shifrat me vëmendje, për qytetarët që na ndjekin, një buxhet antifamiljar. Tarifa ujit ishte 10.000 lekë në muaj për një familje normale, po themi, do të bëhet 14.000 lekë në muaj. Aboneja e transportit publik ishte 12.000 lekë në muaj, do të bëhet 18.000 lekë, është rritur tani më, ju e dini për disa muajsh. Parkingu e kemi luftuar me të madhe, absolutisht një rritje e menjëhershme, abuzive, pa një plan. Sot aktualisht një familje paguan në muaj rreth 20.000 lekë, nuk është shumë, mendojnë, domethënë 2.000 lekë për një orë, shkon në një parking për 20.000 lekë në muaj. Taksa pastrimit 4.200 lekë, që të përshpejtoj, taksa pastrimit 1.500 lekë, tarifa administrimit pallateve 10.000 lekë dhe taksa e re, monstruoziteti i ri, plot 10.000 lekë në muaj për taksën e ndërtesës. Dhe dini se sa shumë kjo shumatori, ju dëgjoj, janë vlera shumë reale apo jo. 7-10.000 lekë në muaj taksa për një familje normale të Tiranës. Taksa e re që sapo u fut dje
me votat të blera, këshilltarësh të korruptuar, taksa e ndërtesës është një taksë e cila do t'i rëndojë në mënyrë tragjike, në veçanti shtresat më vulnerabël dhe familjet që mund të jenë pa punë apo pensionistët. Më lejoni t'ju shpjegoj. Më parë, kjo taksë ishte fikse, me një vlerë më të ulët, rreth 30 lekë për metër katror. Tani më, nëse ju keni një apartament, po themi në një zonë të mirë, Tiranës Re, po themi, por një banesë vjetër, dhe një pensionist, 80 metër katror, ajo do tani më taksa do të llogaritet në çmim tregut, që thotë në qoftë se metri katror për një apartament të vjetër është rreth, po themi 70.000 euro, ju do të paguani tani më mbi çmimin e tregut plot 200 euro në vit. Taks që i merren këtyre familjeve, të cilat mund të jenë dhe pensionistë, dhe të papunë, apo thjesht familje të mëdha, thjesht i rastisë që nga koha komunizmit mund të ketë një pallat vjetër, por mund të ketë dhe familje me kredi, çifte të reja, të cilët kanë bërë absolutisht llogaritë e tyre teksa kanë marrë kredin, që thonë, po, unë do të marr një apartament të ri, 100 metër katror, do të marr një kredi 100.000 euro, do ta shtyjnë në 20 vjet, dhe kur ato se kishin menduar që të paguanin deri në 200-300 euro taks vjetore për bashkinë për apartamentin e tyre. Dhe kulmi, qershia mbitorët, Erion Veliaj, në bashkëpunim me Edi Ramën, do të fusin dhe një taks të re, një taks indirekte, asiguracionet e detyrueshme për gjitha apartamentet. Nuk jam kundër, por kërkon një shkallëzim, kërkon një edukim. E kuptoni, sot në Tiranë, në muaj, mund të ketë familje që do t'i paguajnë Erion Velis nga 70 deri në 100, pse edhe 150.000 lekë në muaj. Ju thoni që vërtet keni denoncuar disa nga ato që ju konsideroni afera. Këto prova, fakte që ju dispononi, do të ndiqni rrugën ligjore për t'i denoncuar ato? Patjetër. Për ato që përmendet më herët? Vdekja e Ardit Gjoklajt është një vdekje realisht vrasje. Ajo është kryer në Sharr, një territori menaxhuar nga Bashkia e Tiranë, dhe përsëri ne do të vazhdojmë të paguajmë për PPP-t. Nuk është vetëm Edi Rama që bën PPP, por dhe Benjamin i tij, Edi Rama, Erion Veliaj, i cili ndjek dhe në këtë buxhet prezanton PPP-t. Për shembull, për qytetarët që na ndjekin, Erion Veliaj ka shpikjen e jashtëzakonshme për të propozuar një PPP për menaxhimin e kopshtit zoologjik dhe gjithë territorit që është mbrapa saj. Pse PPP? Sepse ai thotë që ai është një territori gjelbër, shumë i bukur, dhe çfarë na kupton PPP-ja? Ai do të jap një monopol disa restoranteve që të shkojnë dhe të bëjnë aty xhiro, fitimin e tyre. Kopshti zoologjik aktualisht është jashtë funksionit. Nëse kjo PPP do të jetë me transparencë, ju mendoni që ka transparencë në një qeverisje që kanabizoi vendin? Ju mendoni që ka transparencë në një qeverisje që po i mbron ish ministrat e kriminalizuar? Ju mendoni që ka transparencë me një qeverisje lokale që vrasjen e Ardit Gjoklajt e kamuflon në mënyrat më të ndryshme? Ju mendoni që ka transparencë me një qeverisje të Erion Velis, e cila arsimin e shes si një mjet përfitimi, arsimi që është zhvillimi i kombi, një PPP tjetër. Ai thotë unë do dërtoj shkolla, e dini se sa është vlera kësaj PPP-je? 60 milion euro. Gjysma e vlerës shkon në interesa dhe fitime klienteliste për partnerët e Erion Velis. Ku është transparenca këtu, Nëse zoni nderuar? nevojat për shkolla janë imediate, nëse nevojat për arsimim janë gjithashtu imediate, cila do të ishte mënyra atëherë për të ndërtuar shkolla për fëmijët, në mënyrë që transparenca totale, dialogu me qytetarët, në mënyrë që dhe të mos detyroheshin të shkonin me 2 turne, ju jeni familjare, të gjithë ne jeni familjar. Këto taksa, ky 100 milion euro, janë taksat tona, janë parat tona. Dhe unë nuk jam, dhe gjithë këshilltarët e djathtë nuk janë kundra investimeve cilësore për Tiranën, për Shqipërinë, që Shqipëria mos zbrazet, që kryeqyteti i Shqipërisë të jetë një pol atraktiviteti, jo zbrazje. Por jo në këtë mënyrë. 6.000 punonjës ka Bashkia e Tiranës, zonjë nderuar. 6.000 është mënyrë për ta zgjidhur këtë mungesë transparence për cilën ju akuzoni Bashkinë e Tiranës? Kur një kryetar bashkie makutria ti shkon dhe për të blerë 4 vota këshilltarësh bashkiak, madje dhe 3 mes tyre mendoni se çfarë bën për gjëra tjera. Ai mund të blejë dhe prokuror nesër, mund të blejë dhe ministra, mund të blejë dhe individ cilët parimisht do të vënë drejtësi. Lufta është e vështirë, realiteti është kaq tragjik sa që është edhe i pabesueshëm atje. Unë po ju them edhe një herë, është një buxhet propagande, palmash, taksash që rriten, betonizimi, PR, mendoni, abuzon me fëmijët, shpërdoron paratë e taksapaguesve për të bërë marketing, takova Lalierin. Është gati sekt, është individi kultit, ashtu si dhe diktatori me Hoxha. Kur thoni që do ta ndiqni në rrugë ligjore votimin që e cilësoni legjitim të buxhetit 2018, cili do të jetë hapi ratës, çfarë do të bëni? Ne besojmë dhe urojmë që drejtësia do të vendoset, por në një vend ku burimi i drejtësisë është kushtetuta dhe ku kjo kushtetut shkelet,
Mendoni se sa dyshime kemi ne se kjo drejtësi do të vendoset. Drejtësia çfarë në kupton? E drejta e shkruar në ligj. Ligji buron nga kushtetuta. Nëse kushtetuta ju e kuptoni ku e kam fjalën, me aktualitetin, shkelet përçudnohet, atëherë gjithë struktura shtetërore, ligjore, administrative është sot në një situatë tejet fragjile. Nuk mund të kemi besim tek një strukturë e kapur. Po ligjërisht po korrupton demokracinë. Patjetër ne kemi bërë padin madje që t'ju informoj, që në momentin kur tarifa ujit është rritur në një mënyrë jo legjitime, nëpërmjet votës se disa këshilltarëve të cilët e kishin humbur mandatin e tyre për shkak se u bën deputet. Një situatë e ngjashme ndodhi sot dhe përsëri, më besoni, ne kemi bërë disa vendime në gjykat, por përpiqemi t'i ndjekim, jo gjitha po themi japin rezultatin që ne dëshirojmë, sepse kemi përballë një makineri propagandistike, një makineri korruptive. Pra në gjykat do të çoni edhe projekt buxhetin e 2018. Absolutisht, aq sa të kemi mundësi për të luftuar vjedhjen e taksapaguzëve qytetare. Është përgatitur dosja, materiali për ta dërguar në gjykat? Thelbi nuk qëndron tek çfarë do të bëjë opozita. Thelbi qëndron te çfarë po bën pushteti. Thelbi qëndron tek makutria e këtyre individëve të cilat po e betonizojnë këtë qytet, po e shkatrojnë jetën në Tiranë, po shkatrojnë vendin duke kanabizuar dhe madje duke kthyer Tiranën në një lavatriçe të përfitimeve kriminale. Këto 60 kuva që unë po ju them janë një para që është tërësisht e dyshimt, një para që vjen nga përfitime absolutisht të dyshimta në një kohë kur të gjithë e dimë nuk ka investime të huaja. Nuk ka rritje ekonomike, Shqipëria po zbrazet, pra Tirana po kthet lavatriçën e drogës Shqipërisë. Ky qëndrim i bojkotit do të vijojë edhe në mbledhjet e ardhshme të Këshillit Bashkiak? Opozita që ne po bëjmë, hapësira që po na lejoni nuk është bojkot. Ne do të vazhdojmë opozitën tonë në terren, nëpër media, në artikuj, me qytetarët, por dhe në institucione. Ajo që ne kërkojmë është respektim të ligjit. Nuk mund të ketë demokraci nëse votat e këshilltarëve korruptohen. Nuk mund të ketë transparencë demokratike nëse buxhetet abuzohen. Kërkojmë vetëm një shtet të drejtës. Faleminderit zoti Kraja. Faleminderit juve.